să te gătiți sunt. O bine, nu cred bine și este iotia. Mai mult ți-a dus bui pe capa. Qar bahat qua bab, a në fluturakat shveqyq, që i majshin bëshunat njerë, pu, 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 pu. Mirë je mo! Shpëtuam për një gjime, po ti u brave. Jo mo jo, po ti që nge zverdur fare mo, hajde të të jap një kafe të mbledhësh veten mo. Wow. Kuka si Tirona. Kuka si Tirona lale kuka si Tirona. Oh, që ishte kjo me? Po qëfar bërni morit fëmijët për prapë se desh në shtypët? O Tomka, po ti lidhe bini, ku janë, si kam parë sot? Nuk e di, asu se kam parë. O Sara, unë po furnizon pak se s'kam fare karburant. Mirë Tomka, dhe unë po shkoj të bëhem gati. Nuk po kuptoj, që ka gjetë rëtura këtë sot? O Quna, a këndo njëri makinë të shku të thras gjyshin, se vetëm a i mundu i të ndalë fluturakët? Po, ka mund makinë, për shkoj unë të gjyshi. O Tomka, o Tomka! Qeka, pse e ka që e lamuar? Tomka, shokët e tu, Tili dhe Beni janë duke bërë dëmën e qytet. Nuk e di që ka gjetur, unë erda t'i them gjyshit, sa to kanë marrë kot. Qa thume, po qa po bëjnë? Hajde dhe shikoj e vret. Tomka, qëfar ka ndodhur, pse e ka që mërzitur? Nuk e di o Sara, se qëfar janë duke bërë Beni dhe Tili në qytet. Por njëzit janë shumë të shqetsuar. Unë po iki direkt, dhe za ti riko tu. Dhe mos i thua gjyshit që mos të shqetësohet. Ja se po nisej me një herë në qytet. Okej, Tomka, shihemi atje. Ndimoni, ju lutem, ndim, po bie! Uuuh! Uuuh!
Mos ki frikë se do të zbresun poshtë. Falemnderit shumë, Tomka. Quna, që farë bëni kështu? Këtë trilin më kiste ngrëna kulloren që më kiste blerë gjyshi. Po që farë të bëjmë në Tomka, më haj? Pra ndaj më vjen një nërë në këto, Tomka, se nuk më mjaftën gjërët e vita, po më erë dhe gjërët e tjerve. Mjaft volët! A e kuptoni se që farë keni për në qytet? Dhe për që farë? Për një kullore. A e dini që njëri deshra nga të raca për fajnë tuaj dhe një makinë përfundoj në det? E shumë e shumë dëmë të tjera. Dhe për që farë? Vërtet ka ndodhur gjithë këto gjëra? Kam qenë aq e përqendruar sa që nuk kam parë gjë. Hajde kthehemi te ambarët se po e mori vesh gjyshi të shkretët ju. A me Tomka, çfarë kishim bërë këta? Lëre, mos e pyt, shqyr me kaq thuaj. Kemi katranosur frare, po si duhet të dalim para njerëzve tani. Kush është Beni dhe Tili këtu? Unë jam Beni. Unë jam Tili. Duhet të vini me ne në rajon dhe të sqarojmë atë që ndodhi sot në qytet. Bo, e hëngrë më duket. O gjëri policit në fali, se nuk e bëjma. Mimroma, si jeni? Mimroma. Ne pam që ju drejtut ka fluturakët, e ne erdhëm për i herë. Ne dhe jemi të gjithë të mendimit që t'i falni kësa radhe fluturakët, sa ato gjithmonë janë sjellë mirë me ne dhe nga kanë ndihmuar. Po, është e vërtet, ato shpëtuan dyqanin tim nga flakët para një muaj. Si në thua, t'i falim kësa radhe. Po me që e kërkojnë qytetarët, së fundi e fundit ato janë dëmtuar, unë them t'i falim, por mos të dëgjojmë për kështu gjërash. Qëfar kanë bëllur kështu? Çfarë kam bërë nipët e mi? Asgjë gjysh, gjithçka u zgjitan. Ne po ikim. Tili, Beni, ç'bëni kështu morë djem? Na fal gjysh, nuk do ta përsërisim më gabimin. Falë gjysh, janë çuna të mirë. E ke andej gjyshin, un jam Tili. Me që hyri mik qori, po jo, fal kësaj radhe. Po mos e bëni më. Oh yeah. Kësa radhre ja hodhën paq, po duhet të kemi kujdes që mos të bëjmë kështu grabimesh. Shihemi në serin tjetër, mirëpafshim.